Në një periudhë delikate dhe të rëndësishme për integrimin, vjen në studion editare zonja Senida Mesi, drejtuese e Komisionit Integrimit. Mirë se vini. Mirë se gjeta, nënkryetaren në fakt e Komisionit Integrimit europian. Rëndësi ka që kene një përgjegjësi të madhe për vendin në këtë periudhë delikate, tashmë flitet për metodologjinë e re të sapo prezantuar nga Komisioni Europian dhe duket se është thik me dy preha. Nuk e besoj, fakti që në këtë moment, pikërisht pas tetorit, lindi dhe ideja dhe diskursi politik brenda për brenda dhe gjithë institucioneve të Bashkimit Evropian për të ndryshuar metodologjinë, unë duhet ta shoh si jo personalisht, por duhet ta shohim gjithsesi diçka le të themi që krijon një incentiv më shumë për Shqipërinë dhe për vendet që duhet të antarësohen në Bashkimin Evropian. Pra, është parë diku gjatë procesit një ngërç dhe metodologjia e re, le të themi, mundohet të sqarojë ose të jetë më shumë dinamike dhe më shumë transparente në lidhje me gjithë vendet që janë që duan të aderojnë, pra kanë marrë statusin e vendit kandidat, apo të tjera si Maqedonia, Veriut dhe Shqipëria, që po synojnë hapjen pikërisht negociatave për të vazhduar pastaj me integrimin e plot të Ballkanit Perëndimor, me që është le të themi një rajon i cili na përket dhe neve dhe është në interesin e të dyja palëve, si të Bashkimit Evropian, ashtu dhe tonin që të jemi le të themi pjesë integrale e Bashkimit Evropian. Unë kam lexuar faktikisht me vëmendje edhe draftet e para të kësaj metodologjie, edhe dje komisionerin për integrim Varheli, i cili le të themi fokusua në ato pikat kryesore. Dhe të ndaja me ju pikërisht le të themi ato shtylla ku do fokusohet dhe pjesa e metodologjisë. E rëndësishme është që të ketë një le të themi proces më i besueshëm. Çfarë do thotë kjo? Nëse Bashkimi Evropian dhe vendet kandidate kanë dakordsuar mbi disa reforma, sigurisht do prevalojë meritokracia dhe çfarë kanë realizuar ato vende, dhe nëse komisioni, sikurse në rastin konkret për Shqipërinë, për 2 vite me radhazi, 2018-2019, thotë që ka progres, reformat kanë filluar, kanë iniciuar, po implementohen dhe rekomandojnë hapjen e negociatave, ky të jetë një le të themi proces i besueshëm edhe për vullnetin politik të vendeve, ato që marrin vendimin nga njëra dhe ato të tjerë që presin vendimin për procesin e integrimit. Një proces me dinamik dhe kjo nuk ka qenë më përpara në lidhje me metodologjinë e procesit më përparshëm, ku i vët një rol le të themi shumë i rëndësishëm liderëve politik. Këtë duhet ju kryes elementët që bëjnë diferencën nga e kaluara në agendën që ka sot komisioni. Kërkohet më tepër angazhim të liderëve politik në procesin e integrimit. Pra, liderëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe atyre që po kërkojnë dhe të antarësohen apo që janë me statusin kandidat dhe duan të jenë pjesë integrale. Kjo e bën këtë proces të vështirë për secilin vend më pak apo më shumë politik? E bën më të afrueshëm, e bën më dinamik, liderat ka një platformë ku do komunikojnë shumë më shpesh me njëri tjetrin, po them kryetarët, president apo kryeministër në rasti të dinamikave të cilit dhe të kushtetutës së cilit për vendeve, kërkon më tepër samite dhe angazhim në nivel ministerial të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe atyre që duan të aderojnë, më tepër komunikim me njëri tjetrin, përfshirje më e madhe e vendeve kandidate ose atyre që duhet të jenë vende kandidate në procesa dhe diskutime në kapituj të veçantë. Pra, për Shqipërinë çfarë do thotë? Edhe pse nuk jemi akoma vend le të themi ku janë hapur diskutimet dhe për negociata, Shqipëria të jetë pjesë e tryezave për diskutuar kapitoj të veçantë për parafrim legjislacionit dhe për ndihmë dhe suport në lidhje me realizimin e reformave, sikurse ne të ishim le të themi një hap më tutje drejt integrimit të Bashkimit Evropian. Pra mund themi që gjatë kësaj rruge mund të jemi pjesë më integrale edhe në diskutime edhe në marrjen e konsulencave, që do të ishte një gjë pozitive për vendin. Për hir të vërtetës nuk na kanë munguar, por shumë rëndësishme dimensioni politik, pasi në fund të ditës nga ana e dimensionit teknik, Shqipërisë nuk i ka munguar asgjë. Nga ana e dimensionit teknik, komisioni vazhdon dhe shpreh të njëjtën le të themi qasje, ku thot po, Shqipëria meriton të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, pra të hapim negociatat dhe të vazhdojmë pastaj me proceset. Dhe ju thoni se ka qelluar pjesa politike e cila sot me sa duket do të reformohet, edhe do të ketë një model tjetër për të ofruar për Shqipërinë dhe jo vetëm sepse diskutimi nuk është i izoluar. Bëhet fjalë për gjitha vendet që aspirojnë. Bëhet fjalë dhe kryesisht për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, që janë vende të cilat janë në bisedime për hapjen e negociatave, ku menjëherë do implementohet metodologjia e re. Në rastin e Serbisë dhe Malit të Zi, ka le të themi ato kanë një opsion, nëse duan të vazhdojnë me marrëveshjen e vjetër me Bashkimin Evropian ose duan të zgjedhin pikërisht metodologjinë e re për të ecur dhe avancuar me procesin e hapjes së kapitujve. Serbia ka diçka më shumë, Mali Zi ka vetëm një kapitull për të hapur, kështu që
barësi le themi dhe cili shtet ta gjykojë më mirë nëse është më mirë të vazhdojnë me marrëveshjen e mëparshme apo me marrëveshjen e re, Shqipëria dhe Maqedonia automatikisht do hyjnë këtu në marrëveshjen sipas metodologjisë së re. Zonja Mesi, termi i cili na ka zënë veshi më shumë ose na e ka vrarë veshi më shumë këto ditë ka qenë pezullim ose sanksionim në mungesë të rezultateve të treguara. Kjo ndoshta edhe gjatë rrugës kur vendi po avancon në këtë rrugë. Dhe këtu kemi menduar gjithmonë vendin ton, rrezikun që mund të na kanoset gjatë rrugës, ndoshta edhe pasi të jenë hapur negociatat. Sa real është rreziku dhe ku jemi ne me këtë pikë? Metodologjia e re ka le të themi në fokus të saj rritjen e efektivitetit dhe besueshmërinë. Çfarë do thotë besueshmëria? Pra, nëse të dy shtetet, nëse po e quaj Bashkimin Europian një entitet me vete, dhe Shqipëria në rastin konkret, dakordsohen për realizimin e disa objektivave, sigurisht që është le të themi një lloj përgjegjëshmërie nga të dyja palët. Në rastin e parë të Shqipërisë, nëse merr përsipër të realizojë disa reforma dhe nuk i realizon, ose nëse i realizon, nga ana tjetër Bashkimi Evropian duhet i përgjigjet po me të njëjtën monedhë. Pra, ke marrë përsipër të realizosh disa reforma, reformat janë në rrugën e duhur, vlerësimi teknik i Bashkimit Evropian është që ti je në rrugën e duhur, i lind e drejta ose detyrimi le të themi dhe anëtarëve të Bashkimit Evropian për të thënë po, Shqipëria ka ecur si duhet dhe ne tani duhet të japim Shqipërisë atë çfarë meriton. Pra, ka le të themi komponentin e detyrimit dhe përgjegjëshmërisë nga të dyja palët. Nëse pastaj vendi që do të aderojë, vendi i cili kërkon që të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, premton reforma, premton le të themi rezultate konkrete, për arsye të ndryshme nuk i realizon, sigurisht që procesi për integrim do zgjatet. Mund të ketë le të themi cënim edhe në asistencën teknike ose ngadalësim të asistencës teknike, të asistencës pastaj edhe në vlera monetare dhe jo vetëm në ekspertizë. Por që unë nuk besoj fare që të jetë ky problemi i Shqipërisë, përsakohë që ne nuk rrezikohemi nga hedhja e këtij termi tashmë edhe në legjislacionin e Komisionit Europian nga mënyra se si ajo do të sillet ose do të rregullojë marrëdhëniet me ne. Unë shoh si incentivuese, përkundrazi, unë shoh si incentivuese, do të jesh pranesh. Ramë dakord që këto objektiva dhe këto reforma duhet të realizohen, atëherë hajde të punojmë së bashku për realizimin e tyre dhe në momentin që ato realizohen, dhe këto jo se e themi neve, po sepse e thojnë ato, ti atëherë do jesh vendi ku do marrësh diçka nga Bashkimi Evropian. Pra, i vë le të themi shtetet në balanca më të barabarta, më transparente me njëra tjetrën dhe mua më pëlqen shumë faktori le të themi i dinamizmit politik midis palëve, i cili ka munguar për hir të vërtetës. Ka shumë takime dhe shumë diskurse midis Komisionit të Bashkimit Evropian, midis Parlamentit Evropian, ku të dy këto për vite me radhazi janë shumë optimist dhe akoma dhe sot nuk arrin ta kuptojnë dot vendimin politik të tetorit të vitet të kaluar. Por, kur vjen puna pastaj në komunikimin politik të liderave dhe për të marrë le të themi vendimet politike, kjo gjithmonë ka qenë një diskurs në fund të procesit. Ndoshta edhe për këtë arsye janë parashikuar tashmë konferencat ndërqeveritare. Konferenca në nivel ministrash nga një ranë dhe takime më frekuente me liderat. Pra, kryeministri i Shqipërisë të ketë takime dhe duhet të ketë takime më të shpeshta me, në rastin konkret po marr presidentin e Francës, një nga ato vendet le të themi tash të quajtura skeptike, po jo për Shqipërinë, por për vetë dinamikën dhe procesin e Bashkimit Evropian. Ka do thoshte se shkëmbimi është më i drejtë për drejtë. Absolutisht po. Që të ketë një kuptueshmëri më të mirë të palëve dhe normalisht kur dy palët ulen dhe takohen më shpesh me njëri tjetrin, ka pastaj edhe ndihmën dhe suportin për të kuptuar që pse kjo reformë po ecën si duhet dhe kjo tjetër pse nuk po ecën si duhet. Zonja Mesi, nga ana praktike për njerëzit që na ndjekin, çfarë ka ndryshuar për Shqipërinë, a ka ndryshuar diçka dhe a janë shtuar vështirësitë në listë? Unë besoj atëherë në lidhje me çfarë kërkohet nga Shqipëria, nuk kemi asgjë të shtuar për çfarë kërkohet nga Shqipëria. Thjesht është një çështje më ndryshe, një çështje më e hapur, më transparente që synon efektivitet. Që synon çfarë? Jo vendim për të dytin vit radhazi nga komisioni që Shqipëria meriton të jetë le të themi më tutje në procesin e negociatave dhe të hapen bisedimet për antarësim, por dhe vendimi i liderëve politik për të dytin herë radhës ishte jo, patjetër një konsensus midis gjitha palëve, ku nëse thuhet që po ka avancim me reformat, atëherë Shqipëria të marrë nga çfarë do. Dhe Shqipëria do pikërisht hapjen e negociatave për antarësim. Dhe unë kam qenë faktikisht më shumë besimplot që mund të ndodhte edhe para samitit të Zagrebit. Po, ke qenë besimplot edhe në takimin ton të fundit, para përgjigjes së tetorit. Sepse të gjithë liderat dhe gjithë takimet në nivel ndërkombëtar që realizohen dhe realizuam nga Komisioni i Integrimit Europian me le të themi kolegë dhe anëtar të Komisionit të Çështjeve Europiane,
në vendet edhe skeptike, por dhe jo skeptike në Bashkimin Evropian, ishin të gjithë me entuziazmin e përkrahjes dhe përfshirjes së Shqipërisë në procesin e integrimit dhe ndihmës dhe suportit, dhe në asnjë moment nuk e kanë besuar vendimin e fundit, ndoshta në ditët e fundit, që t'i shtymë edhe një herë, le themi, hapjen e negociatave. Tjetër element shumë pozitiv është dhe presidenca e Kroacisë, e cila ka një objektiv tashmë të deklaruar që në 6 mujorin e parë të vitit 2020 tjetë pikërisht, le themi, nën këtë presidencë, brenda 6 mujorit të parë, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut t'i kenë të hapur Zonja Mesi, mënyra se si Komisioni Europian e ka shtruar rrugën ose ka ndryshuar metodologjinë për vendet aspirante, a mos të çon drejt asaj se Shqipëria mund të marrë një anëtarësim por me kushte, ose me kushtin që këto detyra të cilat na janë lënë do duhet të kenë një përmbushje edhe gjatë rrugës? Tani hapja negociatave është hapja negociatash. Nuk është fundi i gjithçkaje, kuptojmë drejt. Puna do të bëhet edhe pas kësaj drite. Përkundrazi, puna fillon dhe me, le të themi, me dinamik më të përshpejtuar dhe shumë më të thelluar në momentin e hapjes pikërisht të negociatave. Megjithatë, që ta saktësoj termin e pyetjes, negociata me kushte. Do kalohet pastaj puna prej vërteti, nëse mund ta quaj kështu, në kalimin e gjithë kapitujve rrallë me rrallë, në dakordsi dhe me Bashkimin Evropian, për të kaluar hapur kapitull, realizuar çfarë duhet realizojmë, të mbyllë një kapitull për të hapur të tjetrin. Janë 23 kapitull. Vende ngjitur me ne, Malizi dhe Serbia, kanë mbi 10 vite njëri, 12 vite tjetri, që janë në këtë proces pas hapjes së negociatave. Dhe pikërisht metodologjia re synon të bëjë këtë. Për sa kohë që vendet janë në pritje të hapjes së negociatave, ne të vazhdojmë nga ana teknike të hapim dhe kapituj, jo ndoshta me këtë terminologji hapje kapitujsh, por të punojmë për parafrimin e legjislacionit me aki dhe rekomandimeve dhe le të themi strategjive të cilat janë të aplikueshme në vendet e BE-s, aty ku gjendet hapësira edhe para se të fillojnë hapjen e negociatave, me qëllim që në momentin që hapen negociatat, procesi i anëtarësimit me drejta të plotat mos shkojnë më 10 vite, 12 vite, po pse jo 5 vite, 4 vite, 8 vite, 6 vite, pastaj në varësi të ecërisë. Megjithatë, kur ju flas për hapje të negociatave me kushte, kemi gjithmonë parasysh skepticizmin në dukje të Holandës dhe Francës, që me sa duket do të vazhdoj të na shoqërojë edhe gjatë rrugës, edhe në një moment kur pas përgjigjes negative që ne morëm në tetor kishte një diskutim për 2 standarde për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, që ndoshta ajo mund ta kalonte këtë test më lehtësisht nga ne. A ekzistojnë ende këto pikpyetje dhe dilema dhe a do t'ja dalim ne këtë herë ndoshta me të njëjtin standard me Maqedoninë e Veriut? Decoupling, pra ndarja e vendimit u bë e qartë që në tetor që nuk do ndodhin. Pra, kjo është le të themi një gjë tashmë e ezauruar, nëse të dy vendet do hyjnë ose do diskutohet për të hyrë dhe për të hapur negociata, do jenë të dyja ose po ose jo. Kjo është, le themi, gjëja më e qartë dhe më e dukshme dhe më e pritshme në rastin konkret. Në lidhje pastaj me elementin e dytë, do hapen tani, do diskutohet tani në shkurt, apo në mars, apo në prill, në momentin kur kemi dhe summitin e Zagrebit, pastaj kjo është diçka që varet pastaj edhe nga diskursi politik që do ndodhin. Unë e shoh një ecëri, le themi, pozitive, interesin dhe gjitha vizitat e kohëve të fundit në Shqipëri, ishte Sasoli, ishte komisioneri i integrimit, kryeministri Rama, ndoshta dhe vetë, le themi, vizitat e tij jo vetëm në Bashkimin Evropian, por tashmë edhe me tutje nga aleati ynë strategjik dhe në Amerikë, me sekretarin amerikan të shtetit, janë të gjitha, le themi, pritshmëri pozitive në lidhje me rrugtimin e Shqipërisë drejt perëndimit. Urojmë të jetë shpresdhënëse, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit juve.